Sot ka kam rënd. Nuk di a m'ndodh veç Kosova edhe këto korporaciona përgjum shumë pi gjumi, s'di pse këto kështë janë ma të kthjellët. S'di qa ka bëhet. Pas na harru me nxit pra me mush këtë vredun. Te shfrytëzoj rastin se këto adapterat original pa ta mush full. Edhe ke Valbonja se kerë me thirra, la ile lulja balle hollaut, veç sa hëra ma qitë ke kafin si qilsha syt trek, syt pes bënksh, fil gjonin në tavolin. Valbën! Oj, Valbën! Qa je të bo, mare? Një kafe për po që zitëm. Erdha bre nanosh, erdha. Qysh ma erdha, di kur jem qune? Rrafë si gjithë sahati. Aj, nanosh që një gjithë sahati. I pas keq kri. Po. Qa ma i ke kafe pa tavan? Qysh me i pa tavan? Që nanosh pa tavan? Shumë rrugën. Që nanosh pa tavan? A vetë janë qështu këto në Gjermania, nuk ka ma jasi plëq, heq kështu, shkum. Qa me t'bu nanosh, vetë ma ke pru qatë gjezve? Me qatë gjezve pi qëta, pas ki gjezve tu ata? Jo. I kum hup matit të në heshit të ne. Po më e lira janë 1 evro e gjysë e kum ble. Ho, një. E lulës ja ke ble 20? Ta aluminit bile. Lulja ka ble vetë. S'pret ajo hiq mi ja ble une. Vëllai, më bëllë e meqme është. Na nërë sot bëjmë laf që të pak, maraj do krop zane. Qa ma i ke sëqe me pipirivk? Ma ka laj bënë nësh. Ku qysh pa do këtë se asi e doktor rrëv. E proveta, qysh e aty që bojnë analiza. Po, na nësh pe di qa po thu. Por zoti që e ka marën. Po sha zotën lulës një shall na nësh. E meritan Lulës? ajo, po. Sheqër që shkoj edhe ajo në Zvicër të ta kalushi se ke të në hongër, t'ja pa më qa bëj ke. Vëllajnë e pashë s'ka faje na nësh, se boll gjëna. I shkoj jeta të truj ty. Një me, Po, po valla. më mu se unë s'po di po dal po hupi. Jo ti s'po del po hu, po je vetëm e na nësh. Qysh? S'ka nevoj më mbru kërkosh në e ruj vetë Të vetëm, runë, she. qysh jo. Kush ti ban barnat hazër ty? Oh, Qa u bu? Rrudhja? shumë tharp më i ka ka. Jo mri font është çfarë tharpt? Font e tharpt. Jo vëlla boll font e mirë është. Hajt, hajt, më së rrodhë se boll i mirë është. Mani më se ka dola fati, I vëlla na këtu s'kena me afat s'ka dum na nosh. Qysh më i s'keni? Jo. Këtu në Gjermani i kontrollojnë. Si lojnë, si në Kosovë. Kush i kontrollon mëre? I kontrollon inspekcioni e na nosh. Po ti ai ke kontrollu kër i ke ble, letë inspekcionin, ai s'ka mi pi. Po çka mi kontrollu unë e na nosh? Sha zoti s'ta kë ka thorn. Nalta këqyri? Mirë nuk është qase se jo t'je kuqe. Mos e më na më mashtru mu e këtë. Po të njëjtën shitore i kom ble e na nosh. Hecme se demet 27-ën pas ka afat. Sheti. Edhe ti pa ta gjetë një kojde se len. Valla bash që që shkoj qa e lule se boll për mëdhimet. Ato lajmëru heq a kish mërria i Po, shkuar. çfarë po ku i bjen men asajna? Heq që lajmërua? Jo, mu jo. A peshe, sa na dan ajo, heq mos as më lajmëru as, heq as, shkuar as, mërriva as. Erdhas. Oj na nësh, e ka marrë molli mëri për burë të vetin qa ki? Një me, tash pi mollit, mas pi bina në men na që jem dikon gjallë. Për normal se ajo e din që nas rrim të shtëpia, dalim rrugovëm edhe thot s'pje pengoj edhe po knoshna me burë temin edhe hajt. Po, zoti, apo ki nerva me maru me kropza. Vëllohim po e na nësh knoqna. Unë që 10 vjetë s'ko maru sen, heq as qerop jem. Po i vëlloj me konë marë mirë ja kështë maru florimit, do. Sikur këtë në herë që ja marrëshe dengu, E kanë knaqë, vëlla. Ty bes po di me ja maru një kapuç se i ka met kryt, dothën i ka met. Jo me na në kapuç se tash u bo modern burrat lust me bo kryt. Qysh modern ma i? Po, bon burrat ma atraktiv mi pas lok qel në nësh. Qysh ma atraktiv qel, mare? Qashtu? Që se kalon zëti me jes njerëzit me kry se kish lajfit në bërë. Në përbërë, për duh me janë gjithë dhe singjirë. Po nosh se ma kallaj në nësh. S'ka nevoj me hec. Në me këtë une, fal që po të vete, atë që po hi kështu që i thëjnë intimitet. A ke po të lo Florimin në herë? Që se kum pa i në nësh që afër këj shpinën bile. E ku e shko më naj shamponin kër të qetë të veqir shet, shpër tapin ja. Vëlloj një si shet heq po e shkuman që ato në kry, në qele. Qysh me shkumu në qele nuk shko ma në shamponi. I vëlloj shamponat e Gjermanisë shkumoj në nësh. Zari pas ka bo special që në s'kum një shamponi me shkumu në qele. I vëlloj bash shkuman, të bile. I ka shtre, unë ja blej Florimit ata shamponat e shtrejt në nësh. Shek. E qa the qelat ma atraktiva? Po, në nësh. Shek. Po, vëlla. Po e s'me më se më shërda po më nësh me arsyetu e se te ja ke qitë Florimit flek në tëk se kur u kon i ri tek te naj që të ka qërrek dredh dredh e ka pos. Unë ja kum qitë flok të. Te vallahi vetë, e tash ke po më nësh më nxirr jo ma atraktiv. E kush më boni mu për extensions? Për çka të ka bo? Për extensions, kush më boni mu? Qa është extension Me shtu flok në nësh, edhe ajtë një mi ka qitë në tokë. T'ja po kitën se budallje më na? Unë e ekstra e kum bli shamponin mi ja qitë flok në tokë. Ku, qysh bëj shamponin mi ja qitë flok në tokë? Po vëlla bashkë se të mijat mi ka sorav krejt. Më ka dëra pitina. Po e vëllaj veç unë e kum bojt, se ty be kush s'ta kish bojt. As po, as a tjetërin Zvicër që është ku lulja. Shit tash ku hene ku dele. Po po de? Se qa ka ndjem të mi? Vëllojnë pos na i kina duru, se kush s'ti kish duru. Po i pasha zote veç ta ju kanë mojtë se me mus kishit mujtë 2 dakika. Vëllojnë na ju kina bo shpi. Ka me e këni bo shpi? Juve. Pasha zote kini gjithë bodallë hypni, thojnë bodallë kër gjosh hypi. Po vëlla. Ha. Normal, qa me nove ti? Ka bo në destination, a qysh ke aj fare. Po pra, bashëm ka bo. A s'po më shet që më ka duft me shtu flokta? A dhe që pas ka bo me shtu flokta, kush ka shti me shtu vetla, pra? Vetlat si kum shtu heq, vëlla, të mjati kam, pas me laps si ly. E kush po shti me shtu thajt? Thajt për qefe. Që ne apojnë tash Florimin, të rëllë, qatë Po, qysh më janë nxjerr sytë të ndryshe atina pa thaj. Po dhe, më janë nxjerr sytë. Po dhe telefoni, nanushi, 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 nanushi. Më se më dekoncentra se kesh të e nis një farë biznisit fort. Qa biznisi? Qysh ta janë që ta farë shamponë, si po shko maj kanë qenë, më ris pas në nikuar. Po, me të kalzu në ty tash, me më qitë gjinja në gjëgjë mu. Pse më i me qitë në gjëgjë? Pse qashtu se jau qetë krejt flok në tokë. Po s'po thëm për që ta që jam qetë flok tokë, po për këta që shkumojnë në qenë. Po qaj është që shkumojnë, nanush? Pa të sa qenë, ja bëjnë Kosovë, kësha shiti, kësha bo biznes ata, po kam problem, thave speciesëm shamponin, fësht për shet po bjen në të shkabin. Unë të kallëzoj cili shampon është, veç ne bofshin biznisin gjys për gjys, se për ndryshe në tost ja ke bo. Ani në mare, unë s'jam kondër për gjys, pa himën e i shes Kosovë, taj qatë shitem fitimin për gjys. Vëlla nanush, ata du të mi qu me autobus se në aeroplan s'guxon me marrë. Me që shkumojnë, mos në mërë në qofë. Vëllojnë, bashkë shkumojnë. Ta loj Florimin sekunda me qata shampuna. Dhe që me këtë banjën në Gjermani me kode, ju të thonë s'pa kem vakt, veç për lonë që aty shkojnë në punëve. Këna i vynë koda, koda është për të reqegji që lonë ka 2 sahat që shtrejat aty. Po vëlloj nanush, këta Gjermani s'kam pare mi bo dhe tushat. Po që ata i kam bo dhe kodat. Ma lirë është më të kabina se koda që e të forë. Vëlla këty në herë s'u konë ma lirë nanush, u konë ma shtrejt, po që ata i kanë qitë kodat. Që të vinë koda kurse mush kërë me uje e qyqe? Kush të aty që se mushë më i nanush? Po kur ki vakti, apo thani në punë, s'po kem kohë më lo? Për kod e gjonë vaktin kur dush, me mush kodën. Allah. Se të vjen për punë, veç ja lëshej ujin, ja mushi kodën edhe e shti që ato 2 sahat e lo, dejt bot buka. Mos jam është më i plot se te ati si Florimi s'din natë. Po, të se s'din natë Florimi. Vëllai, najt len ty e mu. U mësua? Po qysh, unë e ku mësu, që më nove ti. Ai kur ardhë pja atje, i s'ka ditë sen. E ti e mësove krejt? Krejt unë ja ku mësu. U më. Muri unë ma herët thashë që na kanë marrë neve, se këta poshtë ishin shku. Ku shpis ishin bo? Ja s'ma më së më shërdha se mos më marrë ju e bëh ja në Amerikë ishin. Po, në Amerikë. Si këshe pa kurr, shiqër që s'janë shku në Amerikë. Lajle më së më shërdha. Allah ilës, s'po të shërdhaj heq. Qatë farë biznisi pe nisim në nushë, ti qajnë e ty shamponat me autobus. Që mi me autobus janë 100 euro pa të provojnë në Fushë Po, po, Kosova. 100. Si qendër tregtore është Fushë Kosova, të shitet vëllai bogla me qit me shit i shet saniri. Hej, zot, Po ty be. qa s'po Se po bëjsh? dal. Qa po na qet maj? Në nush, vëlloj s'po di me qitë një përpleq sot. Për çka? Një përpleq. Pse për pleq? Përpleq dhe? E jo të ri qa doni me hongër? Përpleq. Qysh maj me hongër për pleq, jo për pleq, hom na pleq. Jalla në nush, sa një heq përpleq, jo pleqt. Dhe na të rrit hajmë përpleq. E, hëm, U përpleq me të abita. Për pes mëre. Haj, ty, o, ti, ti udhën në bërë ta hup. A një le, le këto nisja, nisja Që- le s'ka që- zorë po më knojnë. Ku, ku edhe kafen lepa e pi me të qa drasa Po ti. se unë ti gjithë lash ditën. kromzat ndër. Po vëlla, Që le ma fojnë tash. jo ti... Hej, ku... Unë e pa dal pak se atje se ajri orbit origjinal i Gjermanisë. Në Kosovë do tri herë me marrë frymë di pri mushi më shknik. Këto veç një herë. Po mushen. Po- Se origjinal edhe ajri këtë në Gjermani. O ruse po plas. Hajtë shka ti që Shkova të unë qatë që atje. për teq, E unë e pa dal në terasë. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video tub një vend, do të ketë gjithë shka, vetëm për ju, do më thonë se na për ju më nu, mi u disponu, shpresojna që kena mi u pëlqy qysh ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkro, E, sa për informim edhe, se shumë për vetën edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mik, mekaniku fillon më gjiru e javën tjetër, tani në tjetrën jo, mas asaj në transmitimi e episodit, por sezonit 4, të interesumt për eh, sponsor mundën më lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrohur dhe që po na përkrohin, nëse rastisht rastisht e kam shprehime thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim të ju më qa mbetet veç me bo subscribe. Ole, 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 o, ole, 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 ole. Po qa ki mëre çka u bo? E la gulli Juventus e shuj se mire. Qysh Juventus e dha gol? Po te të zhegrova la gol, ku po të furtë e ka lona? a? E do në gjë po normal që e për qa për paguj, për qa kanë pagu 15 milion evra, sa, sa e kanë pagu? Po po veç fitu Juventusi. Është vërtet, mëre se të gjiru, kesh mëre të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Falë vëlluj se po urse në dhëmë kesh të këshirë lojën tibe. A më shumë të furtë e ka lona. Po, e që më mëre se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të po ush. Për fund, bëne subscribe edhe në herë atë, se që pa prish kënë fund. Bëne vjen. subscribe se për na vinë edhe pak mi bu Ma, dhe 100. se sa djali mirë është, tash kur e di që është të gjiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dreshi ke të bo që bërtet që atje? Fitoi Juventusi, mujti. E ti sha fitove? Troshtë e sulës. Ani, ja pa fshojrin. Kalofshi mirë publikin nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.